Një periudhë viti që njerëzit e presin aq shumë nuk do të jetë aq festive dhe hareshme si herët e tjera. Shumë shtete europiane po përballen me një val të dytë infeksionesh me COVID-19, por në Itali, kryeministri italian Giuseppe Conte, në përgjigje të letrës së një djali 5 vjeçar Tommaso, i cili kërkonte të mos e bllokonte babën natalen, shkruan: Santa Claus më siguroi se i tashmë ka një certifikat ndërkombëtar udhëtimi. Ai mund të udhëtojë kudo dhe të shpërndajë dhurata për të gjithë fëmijët në botë. Ai më konfirmoi se gjithmonë përdor maskën dhe mban distancën e duhur për të mbrojtur veten dhe kudo që takon. Unë po ju njoftoj se nuk do të jetë nevojshme të specifikoni në letrën tuaj për plakun e krishtlindjeve se keni qenë të dëgjuar dhe të matur, sepse tashmë i kam thënë unë. Në vendet e tilla si Suedia, njerëzve u është thënë të marrin masat për t'u përgatitur për periudhën e tyre të pushimeve, ndërkohë që autoritetet irlandeze dhe franceze kanë thënë se është ende shumë herët për të planifikuar udhëtimet. Epidemiologu suedez Anders Tegnell u bëri thirrje qytetarëve të përgatiten për mungesën e udhëtimeve këtë fundvit, pasi shumë shtete kanë rikthyer kufizimet, kur vetëm 6 javë na ndajnë nga periudha festive. Kryeministri irlandez në anën tjetër, Leo Varadkar, i këshillon irlandezët të cilët gjendin jashtë vendit të mos e presin biletin e tyre të kthimit në shtëpi. Të njëjtin mendim ndan edhe kryeministri francez Jean Castex.